Po tallaqet, a? I dim, po ne që ngarkohemi si gomari, më i bie, kam supin, plag e kam. Plag e kam supin. Mban mend, kur ishe këtu që punonim. E manim grurin në krah atje, binim në vend të drejtë, se s'vinte makinë shirëse atje të na shinte, se përmbysësh, vritësh boti, për qeder. Po. Mbyllje jetë njeriu, më po jam ja rasti freskët, sa orrela vajti për çuar plena ullin, ra boti atje shyqyr që shpëtoi ai për çka dreqin e. Pse? Se i kanë lënë rrugë si sytë e tyre që t'u dalin, e duan votën ta vënë bythën kolltukët ata. Qysh me? Hëme se janë shejtane. Janë shejtane. Po i, e i kanë çuar shpirtin majë t'undës në i kanë çuar. E mërzitur keq. Ha, që e mërzitur sa... E më mirë se do të mbase e bajnë këtë vit. Moj, nuk ryn as traktori, moj, nuk ryn traktori në rrugë të arave. Nuk vjen makina për një të sëmur, për mirë, për keq, edhe për mirë, ka qef tjetri do vej Do dalin. Te filani, do dalin. Ai thot, hajde më triq mua me traktor ti se më ka ngecur makina mua. He, më thuj mua ti, ku t'ja ja botën, ti qysh thot? Jo. He, më thuj mua ti qysh t'ja ja botën unë ati. Ai do votën të mos i vritet bytha në kolltuk, unë t'ja botën e të ngarkohem si gomar. Po ja, kështu votojnë të gjithë. Pse votojnë të gjithë për Mos shemb? votojnë. Ta bëjnë të gjithë mos votojnë. U djeg bytha ime. Qenë të muzikë. Do ngrejnë pensione, do bëjnë Po, këto e qenë. qa thoshin andej këte gënjejnë Unë s'jam pensionistët. pensioniste. Unë dua të punonj, vetë, se jam e re, të ushqem, të bëjnë rrugën kryesore, rrugë të harave dhe ja jap votën, jo një, apo 100 ja jap votat. Ma shatin tërë dhe e qonë e tije. Po të bëjnë këto dy gjërë. Ne s'po kërkojmë e bi. As buk, as uj, Po as mirë, ne sheqer, punojmë as oriz. vetë. Këto punojmë i nxjerrim vetë, me të keq i nxjerrim. Me të keq i nxjerrim. Ai sa të vëtë shumë ngati? Pse, do ta marrësh bythën kolltuk zotrote? Se të vritet? Po unë kurrizin. Kaq vite na gënjejnë, so Na jo? gënjejmë, be, kaq 2025-a neve jemi Mbrapa me rrugë të Enverit, me i bit, keqen e Enver Hoxhës. Shtyllat e Enverit, Akoma. shtyllat e elektrikut e Enverit, terat e Enverit, rrugët e Enverit kemi, ne. S'kemi asnjë gjë për gjë. As na Saliu, as na Edi Rama. As na njeri. As njeri s'na ka bërë gjë. Do me thënë ti do votosh, po nuk e tregon si vjet. Nuk e tregon, ka marrë zjarr si vjet. Për të votuar do votosh. Do vete atje. Po se kujt do ja japësh? E di unë atë që do bëjnë atje. Se kujt e jap, nuk ta tregojnë ty, asnjëri. Po plakut. Qa do bëj plaku, plaku e ka dorën e tij, mendjen e tij. Pse unë jap mendjen plaku? Po të thoj plaku voto këta, që do E di bësh? unë atë që do bëjnë atje. Mirë, mirë të thosh Po plaku. mirë, pse qysh të tregoj unë do votojnë për këtë apo për atë? E di unë. E me mirë, mirë se të ndihmoj unë për atë, po dalësh plollu çik. Moj bi, do ikin, do çoj 10 pasaj unë, s'kam nge. Po Mirë e mirë, ke. po sikur the mund të votosh një ti, do më gjosh mua? Qysh me? The mund të votosh një, për Pse, shemb. më thuaj, për kë? Po nuk ta tregoj, ta tregoj më vonë. Mblidhemi të gjithë. Dale, moj ndaloj çik se do Ja më se ndihmoj. kam punë, o majmun. Po për shembull, po të them unë, do votosh shembull? Jo, As për mua. as për ty ja nuk do votoj. He me as për ty. ja. Kur vjen ti kur e shi me makinë, pse thoj ti, e, hajde me traktor më tri se kam ngecur. Po. He, po të shtroj në rrugën ai me asfalt. Ku është asfalti aty poshtë, a bjen këtu në fshat? Të pastrojnë dhe rrugët e harave? Ja jap unë vot. Aman ta bëjnë para votimeve. Po e beri se e beri, e di unë atë këtë beri. E more vesh. Me gjithë votuar. Ja, kur erdhën kësaj radhe ne nga Tirana, gjon me. He, më he, të dëgjoj, Kur jepi erdhëm vllapë. kësaj radhe nga Tirana për Berat, ne ishte rruga plot me saurrela, një vinte, një ikte, si ka mundësi. He, Me saurrelat ngarkuara me zhavor, jam, bosh. jam. I malaksin çik rrugë, të thëmë në një copë betoni të holl, edhe në një rrugë çakull, marrin votën edhe ku të kam parë. Pse, atë punë bëjnin ato? Pse pse s'bredhin saurrelat? Ande e këtej bredh kanë saurrelat, po te neve. Kanë vdekur ata të saurrelave? He? S'ka të. Rrugë e Enverit tash me dhe, gjë kur e ka hapur Enveri atëre me Viu, traktor. viu, s'kaloj e do se ishe saurrelat rresht. U, po një me Trafik u vjen me veza, ata saurrela. kërkojnë furrikun për të bërë vezën. Ah, Kërkojnë furrik një me. Mbushin mendjen fshatarëve dhe qytetarëve të shkret. gjithmonë do vuajnë plaka. Ne jemi bakti më i bi. Ata vuajnë për të vënë bythën në kolltuk. Unë këtë do mbërthej kostrën, dhit, Edhe në fund fare drang, drang mi marrin lekët edhe unë e marr mallin krah e bie. Aha, që kemi? E bie këtu ja në krah. E, shoti, kush po më ndihmon mua? Ata të qeverisë po më ndihmojnë me atë korbarin me kostrë. Do pastruar ajo, do... Po ja e blem Toka. shembull më atë motorkorsën. E ble, e ble, po ku ti gjej lekët pa? Për ça e mbaj mallin krahun e me gomare bie këtu ja? Po të lira Se do- janë ato. Po ku, të lira janë? Ku do hyjnë traktori? Kush korset me? E, Janë të lira, e, të lira, të lira, sa të lira janë? 800.000 lekë. O, e lirë që janë ka 800.000, të ke qenë një aty, një vit s'ta men. Një vit s'ta men. Hajde Mm. maj se, ha. Me gjitha ata shejtan, mos gjefshin derman ata. Derman mos gjefshin. Ja, dham doli kjo shret kosë. He, me se rregulloj një, po larë se do na presësh. Mos u afro shumë, se ta hoqa kokën fare, jo kem, kokën. Se më ka hipu një natë me gjithë, më kujton ato votimet. Po mirë, tani do votojmë neve. Muj s'kam bërë asin gjë, muj. Kam bërë në një gjetë, më. Po ja, do bejnë. Ja, Tiranë po e mbushin plot me pallate, po bejnë. Tirana po betonizohet na pallatet, na... Po Po bejnë. betonizohet Tirana, po fshati. Po mirë, më po bëhet Me rrugë Tirana, po bëhet Tirana, gjithë ato pallate, po bëjnë Bejnë shtëpira. për interesin e tyre të bjen e s'fusin lekt në xhep. Si plasi budha për ty e për mua, pa e. Po mirë, më po bëjnë pallate gjëra, për shembull, po nuk e blejmë dot, për shembull, një shtëpi. për He, shembull. pse se bleti? Se po të kemë rrugën në kryesore, asfalt. Pastrohen dhe rrugë të harave, vete mjeti atje pyp. Edhe lekun e mera i tjetri që vjen merr madhin edhe unë e shes për qefin tim, edhe jam me letë. Ne jemi të vujtër me bie në çik të vrejntit na dhemi kockat. Reumatizëm, bëhemi me djersa ndej na tha e djersa kurrist. Na tha e djersa në kurrist. Jo, ke drejt që thua, E, mos ja tregoj njeriu votën, edhe unë. Len, kur qështu dojnë qefi atyre. Ushqimet qështu dojnë qefi atyre. Vete ble farën e patates ati e ti, thot ai ja 5000 lekë kile. Më mirë ta blesh patate. Po nuk di qa ha. Ja kështu është puna e atyre. S'ka kontrolle fare. He. Ka kontrolle. Po po bëjnë Tiranën ata zemra, po bëjnë vetëm me kulla, me kështu ja. Moj kush e ushqen qytetin? Po mirë, mirë, fshati e ushqen, po kanë bërë punë, për shembull, andej e kanë mbushur Tiranë plot me pallate, pavarësisht se ne nuk blim dot një hyrje andej, kemi punuar gjithë jetën, E, ju. e blije. Jo ne, ju. Ne mezi bëjmë këto kolube tona, mos na pikojnë pika në kokë, se na vinte legeni, 7 legena në shtëpi, sa ati, ati e që mbushni me ujë kur pikoni. Ah, E, ja rrove ti, e, po, po. ja rrove ti. Që binte jashtë, binte brenda. Unë do vinja aty, thoshe ti se pikon këtu, vinja te mua dhe këtu pikoka, ku të Po fleu. mirë atëre, E pa atëre, he, he. po bën vite. Punua me të keq, me mishe, me shpirt. Shqyqy që mbollëm na një ulli, shesim na një kokë ulliri, në një pikë vaj, që të ushqemi. Po ata me, ata vojnë për karrike, mos të bëjmë byth me kavë, me bi. Po ne i berë, na, na është berë trupi tërë kavë, sho duart e plakës si janë. Shiko, noçka, noçka, kava dynjae, shiko. E shikon kavët. Po, E pse janë me kava ato? Unë po, do punojmë, nuk po them na shufa kava o ta na i shërojnë. Mos të bëhemi. Po të paktën të na lecojnë krahun në bjene, se mos të mbajmë krah. është bërë keq plaka Do dhe unë jam ikim mërzit spital, fare. s'ikim dot. Po ja, me gjë, është bërë keq fare këtu, mendoj unë. Ishte vajtët në Greqi juve? E. Morët në një gjobë në Greqi? Jo, U futët në Shqipëri? e, direkt, rrang erdhi pasulla. Po pse i vunë Do gjobë? lek, do lek shteti me se do shtrojnë ato copat e rrugës se do votojnë. Do marrin vot. Pa, ma e ti vajte në Greqi, e na s'vajte, na s'brodhe me makinë, nuk more një gjobë. Jo. Jo, jo ke drejt me ty jam. Vjen në Shqipëri bam direkt Po po gjoba. sa ymë? Vin tjerët nga jashtë shtetit, vin sa vi Shqipëri gjob. Sa vi Shqipëri gjob. Ne. Gjobit e Andej se vjen nuk vendin e marrin. tij. E, vjen Po vendin e s'pash tij. një polic për jashtë anë. Nuk pash një polic në kem si dalin këtu. Këtu dalin aferrët. E i zote, droga sheshit, thotë. Nuk kapin drogaxhinjt. Që mbledhin drogë e qa bejnë, po kapin ata që ikin në rrugë të drejtë. Se s'ja u mban menderja atyre. S'ja u mban. numëron ai. Ha? Ja numëron ai në baliskën. Moj, s'ka faj edhe ai polici, mos atë e urdhron tjetri. Ai shkreti do punoj të nxjerri kotherën. Thotë ai S'ka dua ka faj, gjoba. ai. Ti jeta, qysh I i thotë, thot, ha? po ti qysh i thotë duhet duhet ka gjoba. Se me faj se pa faj unë duhet të marr këta gjoba. thotë. Se më duhet për për fondet. Po, Për fondet të. Pse njerëzit për vete të blenë gjithë miell edhe të marrë vosh. Hajde, maj se ko rrun, po lere, Dale, dale. hajde. Ka me, po ik. Po mirë, më hajde se do ko rrun, pse nxesh me mua tani? Qa do korrë, me qa do korrë? E ko rrun, Ka moj. korrë, e korrë do të. Po, Hajde korrë. bjerë. Po për këta e erdha unë këtu lartë, po hajde se po të ndihmoj çik. Për të votuar, po nejse. Qysh me? Me gjithë votime, ka shpejta. Nëse pashin të bardhë në fshatartë. Të terat e Enverit e shesin pordh me gjërat e Enverit. Me me mirë, mirë, boll tani. Hajde, Ja, dale, dale, majmun. hajde të ndihmoj Po, unë, dhe ka bjere do pa këtu. përdar. Se do shna uqe kokën. Hajde. Kaq do besh me? E po ti hedh në darkë, maj, lops. E, Bolle ka atë për darkë. Boll me. Korën qikin, pastaj na këshe. O, të shërash. Mu që të pref drejt se më treme. E, moj se dhe shërash. U, qysh e dhe shërash. Hapi loçkat.